Shumë së dashur, rikthehem përsëri në studio për të vazhduar me rrjedhën e emisionit të pasdites katror. Arritëm deri tek minutat ku si çdo ditë tjetër edhe sot qëndrojnë të rezervuar për mysafirët në studio. Si çdo herë kur qëndrojmë afër aktualitetit, patjetër kemi qëndruar edhe sot, do flasim për ditën e shkencës që shënon nesër me 30 prill. Të pranishëm kam drejtorin e Qendrës Sociale Edukative, zotrin Don Izidor Lukeç. Mirë se erdhe. Mirësegjeta, faleminderit për ftesën tuaj. Njerësh edhe profesorin e informatikës nga kjo shkollë Arianit Gekaj, mirëserdhe zotri. Mirësegjeta, faleminderit. Na keni ndërruar sot në ardhjen për të na treguar më gjerësisht rreth kësaj dite, pasi që mbubet edhe e keni bërë më aktiv në vendin tonë. Po, sigurisht, sepse Qendra Don Bosco, do thotë është viti i tretë që organizon ditën e shkencës, në të cilën dëshojmë të vërtet këto gjeneratat të cilat i kemi dhe gjeneratat të cilat do të vinë të zbulojnë, të krijojnë, do thotë, inovacione të reja, të cilat me të vërtet ato ju ndihmojnë shumë që të zhvillohen si në aspektin personal, për aspektin edhe shoqëror, sepse Kosova ka nevojë për talente të ri. Për këtë arsye, shkolla Don Bosco do thot, si që çdo vit këtë traditë e vazhdon dhe si vjet, si që do të thotë edhe vetë profesori, ne kemi angazhuar shkollat, jo vetë për rreth Prishtinës, por edhe në tërë Kosovën, që të marrin pjesë në ditën e shkencës që organizohet nga Don Bosco dhe ku do të jenë edhe çmime të konsiderueshme për këta të ri talente të cilët nesër do të zbulojmë kush do të jenë fitues. Po të gjuan shumë mirë, e mirë po njërë atë sa jemi t'informuar ka qenë vetëm sa i përket shkollës. U bë e kryesetit tonë e tashmë është e gjitha komunave të Kosovës. Kjo është edhe suksesi që keni arritur, pasi që po të mos kishte sukses nuk do arrinit edhe në këtë nivel. Sigurisht, kur mendon të zhvillosh një projekt, mendon gjithmonë të zhvillosh çdo vete ma shumë. Fillimisht ne kemi fillu vetëm me shkollën tonë, vitin e partë është para dy viteve, edhe ka qenë si një fazë testuese për nxënësit e shkollës tonë ta shohim se në çfarë niveli janë ata në gjendje të krijojnë. Duke parë potencialin e tyre krijues dhe potencialin e tyre inovator as më shumë, kemi menduar që të zhvillohemi edhe më shumë. Fillimisht nuk kemi mund zhvillohemi në një nivel më të lartë, por kemi shkuar në nivel të regionit të Prishtinës, mirëpo kemi pushi edhe vështrinë si të tillë, ku nxënësit i kemi ftuar që të marrin pjesë në konkursin e ditës së shkencës me inovacione shkencore. Inovacionet të cilat ose projektet të cilat nxënësit i kanë sjellë vërtet kanë qenë jashtëzakonisht të mira, kanë qenë projektet të cilat premtojnë të ardhmen dhe duke parë potencialin e tyre ne kemi menduar që të ngritemi ende më shumë dhe zhvillohemi dhe të kalojmë në një nivel që është më i lartë si niveli Kosovë. Ftesat ju kemi dërgu para disa muajve për konkurs gjitha shkollave të mesme profesionale të Kosovës, e kemi theksu shkollat e mesme profesionale për arsye se deri me tani dihet që shkollat e mesme profesionale janë lënë pak më anash. Për arsye që atyre t'ju dhem pak stimulim, t'ju dhem shtytje që zhvillohen, ne kemi mendu që të shkojmë pikërisht në drejtim, për arsye që edhe i përkasin kësaj lëmije. Lëmija në cilën ne kemi vepruar është lëmija e elektroteknikës, ku i përfshin edhe pjesët e saj përbërëse si që janë elektronika, automatika, mekatronika, informatika dhe telekomunikacioni, ku gjitha këto zbashku krijojnë, kanë mundësi që të kombinohen me zveti dhe krijojnë projektet shumë të mira. Ne kemi marrë shumë projekte këtë vit nga shkollat e Kosovës, mirë po juria cila është përbën nga një, ose komisioni që është përbën nga personat cilët janë mjaftë të përgatitur profesionalisht, ku kemi marrë profesor nga fakultetet, Universiteti Prishtinës, doktor shkence, kemi marrë pastaj profesor të shkollave të mesme nga kanor projektet dhe një profesor i shkollës tonë, duke u bazu në kriteret që ne kemi përcaktu si shkollë, kanë arritë një konkluzion dhe i kanë zgjedhë disa finalistë të cilët do të prezentojnë nesër, do të thotë në ditën e shkencës që do të mbahet në ora 12. Besoj që projektet që janë përzgjedhur për nesër janë mjaft të mira, janë mjaft besoj frytëdhënëse dhe shprezdhënëse për të ardhmen që ato do të mund të jenë krijuese jo vetëm të mbesin si punime shkencore, por të arrijnë që nesër pas nesër të futen edhe në treg dhe përmes tyre projekteve të krijohen vende pune, sepse ky është edhe patjetër edhe qëllimi i krijimit të këtyre projekteve shkencore dhe mendoj që nesër ata që do të kenë
fatin të jenë pjesë marrës, të shohin ato projekte shkencore, të shohin që është një diçka jashtëzakonisht e bukur e krijuar nga nxënësit dhe besoj që ja ka vlerë për ata që kanë marrë pjesë dhe shpërblehen sigurisht më mirë. Drejtori, kujtohet para 3 viteve se cili ishte patjetër qëllimi, me qëllimin më të mirë ja nisur dhe duke ja aktivizuar, duke i bërë më aktiv edhe në këtë lëmi pasi që kemi qenë pakës më mbrapa. Në ndërkohë kundrejt asaj kundrejt nxënësve tinglonte interesante në fillim dita e shkencës dhe sa ishin aktiv. Po, për i tyre ka filluar edhe iniciativa e cila ka ardhur deri te profesorët dhe profesorët kanë shtruar tek këshilli, te bordi i qendrës së Don Bosco dhe një kemi marrë këtë seriosisht, sepse kemi dashur me të vërtetë që fëmijët, të rritë, jo vetëm që mësojnë atë teorinë dhe praktikën që kanë në qendrën tonë, Don Bosco, në shkollën tonë, të cilën ju e njihni shumë mirë, por kemi dashur me të vërtetë që ata të zbulojnë gjëra të reja. Ne kemi qenë edhe në studio të televizionit të ndryshëm, kemi prezentuar dhe e dim shumë mirë se edhe në Oksigen, edhe në Odeon, edhe në programe tjera, si edhe këtu në studion tuaj, dëshojmë e të vërtet të prezentojmë diçka të cilën të shohim se në Kosovë mund të arrihet. Kemi talente, kemi të rritë të cilët, por jenë të pazbuluar. Në qendra do mos ka këtë qenë, të zbulojmë talente të rritë. Jo vetë nga shkolla jonë, po edhe nga shkollat e tjera, sepse Kosovës i nevojitëm këto talentet. Dhe e dim se përkrahja, do të thotë nga institucionet shtetërore është shumë e vogël për këta talenta. E ne dëshirojmë të vërtet nëpërmjet këtyre inovacioneve, siç tha edhe profesor Rianiti, e dëshirojmë të vërtet që nesër ata të futen edhe në tregun e punës, të dhurojnë Kosovës, sikurse shumë tritë të reja në Evropë, që zbulojnë gjëra dhe shteti i merr këto, merr në konsideratë dhe investon. Ne kemi investuar edhe në kohë, edhe në punë, edhe në programim, po edhe në material. Por dëshojmë të falenderojmë të vërtetë disa donatorë, të cilët e kanë pasë është arsyeshme dhe atë do ta theksoj edhe nesër, por sidomos sot se Bau Marketi, do të thotë Altrade apo Bau Market, të cilën kanë edhe fëmijë tek ne, kur e kanë pa këtë projekt të çmueshëm për të rinin, jenë përgjigjur me materialet e cilë në kanë lesu. Nuk kemi hasë në tjertë e cilë me dërtet nuk kanë këtë sens për t'i avancuar këtë të rritë. Shkolla Don Bosco në përmjet do të thotë këtyne inovacione, këtyne projekteve, dhe shumë me dërtet të thëjmë Kosovës se du t'i mbështesë. Të thëjmë qeverisë të mbështesin ju vetëm shkolla Don Bosco, të mbështesin të rritë, sepse ardhmja e Kosovës është në dorët e tyre. Profesor, të ndalimi pakës më gjirë të kriteret, edhe pse gjithë shka ta është më është përfunduar, nuk kanë të drejtë më, pasi që nesër do ndodhë kjo ngjarje, kemi shumë nga ata që din për shkencën, por nuk din kur dita asaj, edhe realisht në thelbin e saj nuk din se çfarë do të thotë dita e shkencës, ka një herë edhe këtë kuptohet. Me gjithatë cilat kanë qenë kriteret, kanë qenë gjithë përgaditur, i kanë respektuar gjithë ato kriteret cilat kanë qenë gana juaj? Sigurisht, s'paj do të ndalëm në atë dita shkencës se qka është kjo si ditë, se ndoshta është mirë edhe për opinionin e gjerë që ta dinë se për çfarë bëhet fjalë. Kuptohet se shkencë nuk në kupton vetëm shkencat e eksakte, janë edhe shkencat e tjera, si që janë shkenca shoqërore, matematikore, kështu me radhë. Mirë për ne mi ndalë të ato shkencat që kanë të bëjnë, janë eksakte dhe kanë të bëjnë me teknologji. Dhe thëtë në aspektin elektroteknike, sepse dhe vetë shkolla Don Bosco është të njohur në këtë lëmi dhe i ka drejtime telekomunikacionit dhe informatikës. Kriteret që janë para po nga komisioni dhe nga grupi punues i cili ka qenë duke punu për ditën e shkencës tash një vit thuja, kanë qenë mjaft të ashpra. Mjaft të ashpra jo në atë aspektin që të mos i lejohet konkurimi as ku e tjeni ashtu strikt të rigoroze. Mirë po kanë qenë të një niveli që ato projekte mos tjenë vetëm disa projekte në letër edhe të mjaftojnë ashtu. Njëri për kriterave ka qenë që një projekt të zhvillohet në aspektin praktik. Do të thotë, nuk mjafton që ti vetëm të paraqesësh një ide në letër, po atë ide që e ke duhet të paraqesësh edhe në aspektin praktik, ku çdo gjë që do të demonstrohet edhe nesër do të jetë në aspektin praktik. Kuptohet. Do jetë grupore kjo, do jetë individuale? Kjo ka është në dy format, nuk e kemi përcaktuar sepse dihet që tek ne pak edhe është problem puna grupore, mirë po e
kam pas e nxënësit që ka konkuru tash dhe e kanë arrit të agjendën e gjutë mirëkuptimit dhe kemi edhe shumica prej tyre projekteve që kanë aplikuar janë grupore. Dhe kjo më gëzon fakti sepse puna e zhvillimit të projekteve në lëmin e teknologjisë i nevojitet puna grupore, sepse jo gjithë i din ato lëmime të cilat ballafaçohen ata. Dhe duke u nisë në vazhdim e saj, projekte që kanë konkuru, kanë dashtë, konkurojnë apo është dashtë i plëcojnë kriterat aty, ka qenë aspekti praktik, ka qenë kriter tjetër që të paracitet në një letër e dokumentuar, se arsyeja pse është kërku kështu është sepse nesër pas nesër në SADA dëshirojnë dhe konkurojnë prap diku tjetër me të njëjtin projekt. Për zonë vitin e kaluar, e kemi pas një dialog që ka qenë i shkollës tonë, edhe ai jashtëzakonisht ka qenë i mirë në aspektin e programimit. Dhe gjithë projektit me cilin ai ka konkuru dhe e ka paracit, me atë projekt ka konkuru në korporatën Microsoft, që dihet është ndër liderat më të mëdhenj në botë teknologjisë informative. Dhe projekti i tij është pranuar. Është pranuar sepse ka qenë si një inovacion për Microsoftin dhe ata e kanë marrë. Kjo ka qenë ideja sepse ne i kemi obliguar ata që ta përshkruajnë letër projektin në formën detaje. Mandej, ka qenë kriter tjetër që kuptohet ata duhet të referohen dikon. Dhe referimi ka qenë në formën, sistemi i referencimit ka qenë në formën e sistemit të Harvardit. Sistemi i Harvardit ndoshta është mirë që të për publikun e gjerë ta din, i përket do të thotë që çdo pikë referuese në cilët ju ke drejtu, dhe në momentin kur komisioni hyn dhe i rishikon ato projekte që ti i ke bërë, do thot ato linqe me cilat apo pika referuese cilave ti i ke shënuar në fund të projektit, ato do të drejtojnë automatikisht në pikën ku ata janë referuar. Dhe mandej do dihet a është plagjiatur apo është një inovacion i tyre që ata kanë zbuluar. Kuptohet, jo gjithë projekti mund të jetë inovacion. Ata duhet marrin prej burimeve të ndryshme, po mjafton një pikë e asaj, atyre burimeve që i kanë marrë, të jetë një ide e krijuar nga ata dhe kalon projekti mandej. Këto kanë qenë pikat bazë të kriterëve me cilat ne jemi marrë dhe kemi darë që ata. Kriteri i fundit, edhe që ka qenë ndërma kryesorët, është ka qenë implementimi në të ardhmen. Do thot, si që tha drejtori ma herët, nuk do thot që ta vetëm krijojnë edhe ta lënë aty, po ta rrinë, të krijojnë, të implementohet në të ardhmen, të implementohet praktikisht dhe të marrin edhe persona të tjerë që dëshirojnë zhvillohen ato lami dhe si tillë zhvillohet projekti dhe gjenerohet vende pune. Do të thonë, ideja e gjithë kësaj është që të futen në tregun e punës dhe të krijojnë inovacione. Faktikisht ne kemi mendu fillimisht që tentojmë financimin e këtyre projekteve në zhvillimin e të ardhmes. Jo vetëm t'i andajmë një çmim, po ato t'i financojmë në formën e zhvillimit. Çka nuk kupton kjo? Ne për momentin jemi duke i ndarë disa çmime për ata që do të fitojnë vendin e parë 2 dhe 3. Mirë, po mendojmë, po tentojmë, po problemi është në jashtëzakonisht i madh të donatorëve sepse jo të gjithë janë të gatshëm. Drejtori e përmendi, donatori në bëhë marke që nga kanë dimu, mirë po jo gjithë dhe më thanë janë të gatshëm. Ideja është që ato projekte të financohen dhe financimi i tyre do të ketë zhvillim, ato do zhvillohen fillimisht si bizneset të vogla, ma ndi do të hapen të mesme, shtu të naja vazhësisht prej potencialit tyre edhe në fushën e menaxhimit, jo vetëm të teknologjisë. Sa ka pasur të interesuar drejtori, je informuar dhe ka pasur numër të limituar? Po, numri ka qenë i limituar, por projekti që kanë arsë, që tha dhe profesori, janë shqyrtuar, ka pas shumë projekte, të cilat, si që përmene, kanë qenë dhe kriteret, në të cilat, nëse kanë përbush kriteret, kanë hinë, në të thotë, në fazën finale, si që janë edhe në sportën, që të konë, të thotë, shumë garojnë, në fund, shkojnë gjysë finale, kështu që nesër, ne mund të thëjmë se kemi një gjysë finale dhe finale, në të cilat, projektet më të mira të përgjithën nga komision dhe të me ekspertët të cilët kësaj lëmije dhe mund të thëmë se unë jam i lumtër që mund të mbështes si shkollë, si drejtar, po edhe të mbështes këta të rritë, jo vetëm drejtan, po edhe shkollave të tjera, që të marrim mësime dhe shkollave të tjera. Sepse nuk mund të rrim vetëm në zyre,
edhe të presin që të vinë nga qieli. Për që nuk e bën as ti, ra ti e dhe prezent sot, kundrej saj pas edhe je informuar për ditën e nesërme, pasi kemi shumë drejtor në vendit tonë që nuk lodhen për këtë çështje. To i kishte besuar puna pa tjetër dhe profesorit, por lidhshmëria me nxënësit me këto projektet shumë ta bërë edhe këtë gjëtë tilë. Është e vërtet sepse ne tani ma kemi si tradit me 30 prill dhe çdo vit organizojmë ditën e shkencës dhe ajo që është shumë normale se caktohet profesori Ilja Mesi, që është profesori Arianet Gegaj, cili është koordinator i projektit, dhe ai me ekipin e vet do thotë zhvillon gjatë vitit, se nuk është një punë një javore apo një mujore, por gjatë vitit dhe përgatit gjitha do thotë plan programit e programit për ditën e shkencës që të jemi të pregatitur, mos na gjetë pa pregatitur. Dhe unë gjithmonë jam afër tyre, gjithmonë i përkraj, e aq më shumë kur më ka prezantuar edhe buxhetin e do thotë këtij projekti nuk është i vogël, kur thonë se unë e këtë e aprovoj sepse dëshiroj me vërtet që të rritë të ndjenë veten të realizuar në këto projekte sepse edhe të paguhet ky mund, të cilën sepse është një mund jo i vogël, por edhe një stimulim, sepse ne kemi menduar, mund të them edhe lirë shumë, se vendi parë dhe të i marrën 400 euro, vendi 2 të 200 euro dhe vendi 3 250 euro dhe vendi i 3 150 euro. Të thot, janë disa shmime stimuluse, po për një student, për një djelash, janë të mjaftushme, për me mujtë me të vërtet ti balfaqojnë në pak o fështërësit e jetës ekonomike e sidomos materialet të cilat ne i kim pregatit dhe në zonë si ta në të cilat gjdo dit mas orës e mësimit dhe erë mërami kam përnu në laboratorit tonë në zbashkë me profesorin, aja nuk ka pages, aja është do thotë diçka të cilat e bëjmë për Don Boskon, e bëjmë për veti dhe e bëjmë për shoqërinë. Për të ardhmën tonë. Çfarë do të ketë veçantë profesor këtë vit? Ka ndryshuar, përmendëm herë që është viti i tretë që organizoni diçka të tillë, sigurisht edhe ky vit do jetë më i veçantë. Sigurisht çdo vit mendohet që të jetë diçka më interesante se sa vitet paraprake. Faktikisht këtë vit për shkak të kohës limituar sepse dihet që prezentimi i projekteve edhe mund të marr kohë, ne kemi reduktuar pa kohën, do të jetë një emision dikun që do të mbahet aty një program rreth 2 orë, 2 orë e gjysmë, ku gjithsej janë para pa do më një kanë kalu faza testuse 4 projekte, të cilat mendohet sigurisht që sipas komisionit kanë qenë më të mira dhe i kanë plotësu kriteret. Kjo do të jetë domethënë veçantia e gjithë kësaj. Një veçantë tjetër do të jetë edhe se ne përveç se do të kemi aty prezantime të projekt, do të kemi edhe program kulturar artistik. Të thotë si çdo herë kemi përfshi edhe dy këngë të bukura nga nxënësit tanë që do të këndohen. Njërësi do të jetë që do të bëjmë edhe prezantimin e ri të websajtit të shkollës, i cili do të jetë do të thotë një website jashtëzakonisht mirë i përgatitur dhe i punuar nga personat përgjegjës në shkollën tonë dhe besoj se gjithë këtë shfaqje do ta bëjmë madhështore prania e nxënësve, prania e mysafirëve të ndryshëm, ku ne ftojmë edhe prindërit e nxënësve të cilët do të marrin pjesë dhe ndonjë prind të nxënësve të shkollës tonë që kanë mundësi, sepse nëse është ditë pune, mund vinë, është e hapur për gjithë. Asë sa do të kemi mundësi, gjejmë në palestrën tonë të rejtë, gjejmë vendë edhe mund t'i akomodojmë. Mirë po besoj që të tjenë një program jashtëzakonisht i larmishëm, jashtëzakonisht i mirë, mbi gjitha projektet që ata do t'i prezentojnë, do t'jenë të kapshme, të mira dhe të dukshme për publikun. Në eftaj me të vërtet edhe juve dhe studin të ujë, se dhe mos televizion të ujë, që në vërtet në mështet një nga afer, sepse opinioni publik shumë pak e njëf këtë lami apo këtë ditë shkencë të cilën Don Bosco e organizon dhe në përmjet mass media dhe thotë mund të kuptojnë çfarë bëhet në Don Bosco, sepse si që dini Don Bosco është duke dhe një kontribut në nivelin e Kosovës e sidomos në Prishtinë, aqë sa ne kemi aqë shumë kërkesa. A shumë kemi të thotë kërkesa për të regjistruar për në shtator sa që po thuje se tani mund të thamë janë gati gjitha vendet, si të mos në shkumë fillore, kemi përmbushur gjitha
e do thot e, ato që kemi pritur edhe më tepër, e aq më shumë në shkollën e mesme dhe shkollën profesionale kemi kërkesa do thot të vazhdueshme dhe e, kjo është fal stafit menaxhues, fal profesorëve, fal edhe në sens të cilët vet do thot bajnë propagandë apo mos them publicitet vet do thot printet e tyre e do thot i përësisin të vinë në Don Bosco dhe gjithmonë kur vinë të regjistrohen i pës kush u ka dërguar gjithmonë del një print apo një mik i nxënësit tonë të cilët ne janë duke vjerë shkollën tonë do thot shkolla Don Bosco dëshiron me vërtet të jetë model për çdo shkollë edhe pse edhe i ka kushte siç e dini ju po shkolla Don Bosco dëshiron të ofron cilësinë ju e dini shumë mirë se cilësia është në radhë parë për disciplina, rregull, pastërtia, ju kur të vini në Don Bosco, besoj se e njihni shumë mirë. Ju duket se nuk jeni në Prishtinë, në Kosovë, po jeni në Evropë, në kuptimin atë sepse e pa punë, pa angazhim nuk ka. Dhe prej sigurimit, prej pastruseve deri te do thotë drejtori gjithë punësit që ka detyrën vet. Edhe nëse se kanë detyrën e tyre, për këtë arsye çdo aspekt në çdo do thot mëson projekt të cilë organizohet ose ka iniciativë nga ana e shkollës nga ana e nxënës profesorëve unë i mbështes për të mirën e tyre. Dëshiroj të ndalem profesor tek kush ka më shumë aftësirë të shkencës me që jemi në nivel të Kosovës nga cili qytet keni më shumë ide ndoshta më kreative apo është vështirë është shkolla Don Bosco primare me që keni dhe drejtimet e tila të drejten sa i përket atyre që kanë më shumë hapësirë, kjo shumë determinohet edhe nga kushtet që ata i kanë. Gjatë vizitës që i kam bërë në gjitha shkolla pothuajse të Kosovës, e kam parë që shkolla profesionale disa i kanë disa objekte që janë ndërtu treja, po objekti nuk arrin të krijojnë inovacion, krijojnë laboratorë dhe kushtet e punës në cilat ata punojnë. Fatkesisht jo gjitha shkollat kanë laboratorë cilat në cilat mund të punohet të krijohet kësë lloj inovacioni ose aktiviteti ose projekti. Prinë regjioni Prishtinës, shkolla Don Bosco. Janë edhe kushtet ato cilat e bëjnë, siç përmendë edhe ti, janë laboratorë. Sigurisht që janë. Për zëm ne në Don Bosco nuk e kemi problemin të laboratorit dhe kemi arritur që t'i krijojmë dikun 5 rreth 6 projekte sepse një mbetin gjysmë, kemi 5 kanë qenë të përfunduara, mirë po nga ata 2 kanë arritur që t'i kalojnë kriteret, mande kemi edhe nga Gjengazulli, kemi pas projekte edhe nga shkolla e Vushtrisë, është për cek. Përmendës edhe më herë shkollën e Vushtrisë. Që janë vitin e kalum, kanë qenë me një projekt që është zakonisht mirë dhe kanë qenë ndërfituesit e vendit të parë së bashku me shkollën tonë. Pra ka talenta. Dhe kanë qenë talentat mirë, kemi pas edhe nga Lipjani, edhe vërtet është mirë që po punohet, sepse këto janë dy gjëra që i përcaktojnë. Është stafi profesorëve që i shtyt i nxënësit dhe ju ndihmon, sepse këta janë të rinj dhe nuk arrin të kapin gjërat ashtu gjitha, dhe është puna e laboratorës se sa janë të pajisur me laboratorët që të mund të krijojnë ato projekte. Thatë jo, shkolla do thotë nga Vushtria, sepse kanë qenë edhe në vizitë tek ne dhe kanë parë të nga afër shkollën tonë, ka qenë edhe drejtori, do thotë edhe stafi udhëheqës i tyre me nxënësit dhe kemi edhe profesor që vinë nga Vushtria, po edhe që japim mësim atje edhe tek ne, kështu që kemi një lidhshmëri me ta dhe bashkëpunim, sepse edhe ne në me një anë dëshojmë edhe këtyne, do thotë, regionit të Prishtinës, ti stimulohem, ti ndihmojmë, por aq më shumë edhe të bashkëpunojmë sepse Don Bosco është e hapur për të gjitha shkollat. Nuk është një shkollë të cilën shpeshherë theksojnë që është një shkollë elitare. Don Bosco është një shkollë për të gjithë, sidomos për të rinjtë, për të rinjtë më të varfër. Ju e dini shumë mirë edhe besoj se keni një eksperiencë dhe keni kaluar disa herë tek ne dhe i njihni shumë të rinjtë të reja të cilët Don Bosco ju ndihmon. Kemi më shumë se 150 fëmijë dhe apo të ri të cilët shkollohen gratis, do të me bursa, gjysë bursa të këni. Shkolla Don Bosco, do të ka dhe sens për atët të cilët janë talenta, të cilët kanë aftësi, ose janë të aftë dhe ata zguzojnë të jam a anësh. Kështu që shkolla Don Bosco ndihmon të gjithëve, sidomos të varfërve,
sa kam kërkesa, sidomos këto ditë që janë shembullore dhe dëshirojnë të arrijnë suksese. Dhe ne, do thot, nuk mund t'i mbyllim sytë për atyre, do thot, dhe dëshirojnë të ndihmojnë, e sidomos ata që janë jetima, ata të cilët, do thot, nuk kanë mundësi të shkollohen, dhe Don Bosco e hap një derë për ta. Për këtë arsye, Don Bosco është, do thot, edhe atraktive për të gjitha kategoritë, jo vetëm për një kategori. Po kalojmë deri tek minutat e fundit, dëshiroj profesor të pyes ku është shkenca në vendin tonë, ku kemi arritur me shkenca? Shkenca në vendin tonë është jo në vendin e duhur, jo sa i përket lokacionit si Kosovë, po jo në vendin e duhur në aspektin e zhvillimit, fatkeqësisht. Ne kemi mjaft nxënës cilët kanë aftësi që të merren me shkencë. Kemi mjaft edhe projekte që organizohen. Mirë për fatkeqësisht mungon stimulimi nga shteti. Ne dim që Ministria e Arsimit e ndonjë buxhet për shkencën. Dhe fatkeqësisht kur ne kemi kërku donacion për tyre në këtë pikë, ata nuk na u janë përgjigj. S'po ku as pozitivisht, as negativisht, po nuk janë përgjigj fare. Dhe kjo lënë kupton që nuk është në një nivel të duhur. Unë thëmë që më shumë zhvillimet që bëhen shkencore tek ne, janë të një aspekti individual që arrin të bëhen me një lloj të me anë të programimit që i bëjnë më shumë në aspektin pak të energjetikës këto gjëra, por që nuk janë në nivelin e duhur të zhvillimit. Nëse i merr edhe kuadrin, fatkeqësisht kuadri tek ne është deficitar. Do të thonë aspekti i lëmisë elektroteknikës është deficitar dhe ajo është njëri prej parakushteve kryesore që të kemi zhvillim në aspektin e shkencave eksakte ose të kemi e kam fjalën për elektroteknikën. Dhe në këtë pikë shteti si shtet duhet mendoj që ata ti mbështes, ata ti angazhoj në projekte të ndryshme, rolin e madh të do ta luajë edhe industria, sepse në shtetet e zhvilluara si që janë pezan Gjermania, Suedia, po këto vende tjera, nordike, e shofim që industria e lunë rolin njërë zakonisht të madhë. Edhe shteti merët shumë pak. Ajo që ka do të bënaj, është që këto kompani të mëdhaja, që merën me teknologji informative, i detyron ata që ti marrin studentët apo nxënësit nga shkollat e mesme dhe fakultetet dhe ti trajnoj. Sepse nuk do të thotë që dikush e përfundon fakultetin dhe do del një inxhinier i mirë apo do del një programer i mirë ose ku ta dijon. Jo, ata do t'i krijon koha dhe përvoja e punës. Kështu që ne përpa e arrit një nivel të duhur të zhvillimit industrial, nuk besoj që do të kemi edhe një shkencë po flas në lëmin e elektroteknikës aq shumë të zhvilluara. Shumica projekte janë individuale, kemi një inkubator që merret pak e i stimulon nxënësit, studentët, mirë po nuk është nivelin që duhet jetë si kur në shtetet e rajonit ose të Evropës. Unë uroj që tjetë më në nivel dhe kur diskutojmë vitin e arshëm, t'jemi me informacione më të mira dhe t'ketë sa më shumë shkencë në vendin tonë. Ishte knatësi që ju kisha zotë Ridoni Sidor Lukic, njërës edhe profesori informatikës Aramit Gegaj. Nëse nuk keni diçka tjetër për shtuar, këtë imë është për të aty pjarën dhe zitar. Unë e falendere për ftesë që në kërën bërë neve si shkollë, si të thotë unë si drejtor të dëshoj me të vërtet, thëmë se 30 vite kalume që kanë arritë suksesin në këtë lëmit të shkencës, kanë arritë të kryojnë edhe grupe, punë edhe të punojnë, po edhe janë të angazhur në kompanit të cilat egzistojnë në Prishtinë, po janë të vogla, se re kanë fëtuar dhe japë një kontribut të madhë. Besoj se edhe këta të rritë të cilët kanë konkuru të këne dhe nese do të janë fitus, besoj se kompanit të cilët e gëzojnë në lamine elektroteknikës e informatikës do të gëzojnë kërreshe të din kushen këta të rritë, këta talentet të cilët ne pinëzirëm dhe për ofrojmë, do të shoqërisë, për ofrojmë kompanive të cilët kanë nevojë. Kjo është më e mira, le të fitoj më e mira, i cili edhe meriton këtë çmime. Sigurisht, kjo është edhe synimi. Unë do të falenderoj juve për ftesën që na keni bënë. Duhet ta falenderoj edhe shkollën e Don Boskos dhe drejtorin, i cili gjithmonë më ka mbështetur në projektin qoftë moralisht, qoftë financiarisht, që gjëja kryesore. Sigurisht falenderoj më donatorët që i përmendëm më herët dhe uroj që të zgjidhet më i miri. Uroj që vitin në arshëm të kemi akuma më shumë projekte, sepse sa më shumë projekte që të kemi, as më shumë do të jemi zhvilluar dhe as më shumë do të rritë knajësia jonë për të punu në këtë lëmi. Faleminderit shumë dhe
juftoj nesër që t'jeni pjesë marës, dhe ata që kanë mundësi të vinë, mund vinë dhe të shofin projektet që do të bëjmë. Është knatësi, pa tjetër. Falinderit. Falinderit edhe njerë. Falinderit. Mishtë amin, më të dashur, arritëm dhe tek minutat e fundit për bisede në studio, por shkëputemi për pak qaste dhe rikthehemi përsëri për të vazhduar me rrjedhën e emisionit të pas ditës 4 orë. Jemi live në First Channel dhe do jemi deri në ora 20.